Në qytetin sërb të Pirotit u shpall gjendje e jashtëzakonshme. Autostrada kryesore ndërkombëtare që kalon nëpër këtë qytet u mbyll për trafikun pasi një tren mallrash që transportonte amoniak doli nga shinat mbrëmjen e së dielës në Serbinë Jugore. Nga kjo rrjedhë gazit po dyshohet se 50 persona u helmuan. Treni që mbante 21 cisterna, njëra prej tyre ishte bosh dhe 20 ishin të mbushura me amoniak. Pjesërisht doli nga shinat. Deri më tani ne e dim se një ose dy cisterna kanë dal nga shinat dhe se nga rrjedhur amoniak. Nga 50 të helmuarit me këtë lëndë 15 janë detyruar të shtrihen në spital për trajtim të mëtejmë. I pari qytetit, Vladan Vasić, kërkoi shmangje nga kjo zonë, derisa mbylli edhe të gjitha shkollat e qytetit. Për momentin, këshilla kryesore është që njerëzit të mos dalin nga shtëpitë e tyre, të mos i ndezin kondicionerët në mënyrë që ajri jashtëm të hyjë brenda dhe të mos hapen dritaret, dhe kështu të presim që kushtet të bëjnë punën dhe ajo re amoniakut kalon mbi Pirot. Vasić tha se një nga cisternat që ranë lumin Isava mund të shkaktoj dëme tek bimët dhe kafshët poshtë përrojit. Ndryshe, rrjedhët e gazit të amoniakut mund të jenë të ndezshme dhe mund të shkaktojnë lëndime serioze apo edhe vdekje pas ekspozimit më të gjatë.